Një person i armatosur ka hapur zjarrin në qendër të qytetit belg Liegjit, duke vrarë të paktën 6 persona dhe plagosur mbi 150 të tjerë. Nga taraca e një ndërtesa i ka hedhur gjithashtu granada në drejtim të turmës përpara se të vriste edhe veten. Agresori është identifikuar si Nordin Amrani, dhe kishte precedent penal për sulme të tjera me armë. Në fillim u raportua se në ngjarje ishin përfshirë dhe të paktën 2 burra të tjerë, por më pas zyrtarët saktësuan se agresori veproi vetëm, ndërsa përjashtuan pistën e terrorizmit. Amrani është burgosur 58 muaj në shtator të vitit 2008 për armbajtje pa leje dhe drogë, dhe emëruan mediat vendase. Me banim në Liegj, ai kishte dalë nga shtëpia me një çifte, një pistoletë dhe 3 granada në një çantë, deklaruan prokurorët. Dy nga viktimat ishin djemë të moshës 15 dhe 17 vjeç, gjithashtu një foshnjë pak mueshe, ndërsa viktimat e tjera të moshës madhore. Pamjet televizive kanë shfaqur një masakër të vërtet në sheshin Shën Lambert. Doktorët në spitalin e qytetit po përpiqen maksimalisht gjithashtu të shpëtojnë jetën e të plagosurve të tjerë, disa prej të cilëve raportohen në gjendje kritike.